Diku me s'jush është një zonjë e cilat të kësa futësha në salë, më pyeti, më rëshalë si korqarje në faktë më kanë bërë shpesht e pyeti edhe nuk kam patur mundësi të përgjigjen, po sot po i them se i madhë dhe i me më kanë qenë të transferuar shumë vite më parë në kombinatin e tërgotajave në korq, dhe për disa ditë më bushen 25 vjetë që kurse më solën njëtë, dhe unë pata fatin të thithë për herë të parë ajrin e pastër dhe të shëndetëshëm qytetit këndëshëm të koqës. Mirë se ju gjithëm. Doni të gjykoni në bishkallën e demokracis dhe zhvillimin e një vëndi pyet një profesori famëshëm një universiteti në Amerikë. Shikoni se si i shfridzon pasurit që i ka falu natyra apo zote. Shikoni se si i shfrytëzon. Në interes të kujt i shfrytëzon? Është një shprehë e cila një sentencë shumë interesante që tregon edhe përgjigjen se si i shfrytëzon Shqipëria dhe a përfitojnë shqiptarët apo përfitojnë një grup pushtetarësh. Ta fillojmë me naftën. Ka një mungesë të plotë transparence sot se si shfrytëzohen burimet e naftës në Shqipëri. Ka koncesione të dhëna por askush nuk di mbi çfarë as kriteresh, ose më mirë e dim të gjithë mbi çfarë kritere janë dhënë. E mbani mend se sa me sukses e trumpetoi privatizimin e armës, ndërkohë që po të thejmë kokën mbrapa dhe të shohim, asnjë gjë nuk ka ndryshuar nga viti 2008 kur arma u privatizua, është po në të njëjtën gjendje. E mos flasim pastaj për naftën, të cilën e blem shtrejt nga jashtë, ndërkohë që e eksportojmë shumë lirë. Ndërsa rasti fundit i al petroli të regon një dështim, të parë lejmëruar, se si kjo qeveri nuk ka as vizion dhe është në lëvizje kuturo, si gëdhijet në mjesë ashtu me vendime dhe qeveria. E pra, ne, sa po të vim pushtetës, do t'i bëjmë një transparentës të plotë dhe të thellë këti sektori. Ne do të vlerësojmë të gjitha koncesionet pa përjeshtimë, do të monitorojmë a auditojmë apo kontrollojmë të gjitha koncesionet duke zhbër ato që janë bërë në kuris të shqiptarëve dhe me një përfitueshmëri brenda një grupi të ngushtë pushtetarësh. Ne që në fillim do të hartojmë një strategji të sektorit në mënyrë që të gjitha burimet e naftës të shfrydzohen në interes të shqiptarve dhe jo në interes të pushtetarve. Energjia është një tjetër sektor të cilët e din fare mirë gjithë se sa shtrejt e paguajnë. Madhë një pjesë që e paguajnë, paguajnë, kompresonë edhe ato që nuk e paguajnë. Ne e din mirë se sot Shqipëria ka një model të dështuar. Shqiptarët nuk kanë një konkurencë ku të zgjedhin kompanitë të ndryshme. E pikërisht, ajo që i mungon Shqipërisë është prioritetë jënë që në bas datës 23 qëshor të kryojmë një model të ri tregu, ku shqiptarët të kenë mundësi të zgjedhin, ne do të fuësim ashtu si kundë të rekomandon bashkim e Europian konkurencen në tregun e energjisë. Zdo shqiptarë duhet a di në faturën që paguan, përse paguan e dhe qmim. Kjo është mundësia që ne do të japim shqiptarëve në bas 23 qëshorit. Burimet minerale, të shumë iqë, është një sektor tjetër shumë i abuzuar në Shqipëri. Munges totale, ne u këthym nga buqiza, e ishim disa ditë më parë, dhe në fakt të shosh atë e qytet, të vjenë dërmënd, shumica sa për ju shëmë sigur që e kanë parë filmin dhe ju e e vështrojnë, apo ato që kanë ledzuar librin, dhe në rrash se do të shkëpust një pasajet të librit, apo fragmentet të filmit, do ju duket si kur Archibald Kronini në vidin 1935 nuk fliste për një qytetës të humë burt anglis, po si kur fliste për bulqizën e ditve të sotme. E pra kjo është gjëndja e mirushme, në cilën kjo qeveri me sali berishën e kanë lënë atë qytetës. Ne marim për siper të bëjmë një transparents të plot të gjitha leve minerare, duke këthyër një kontron bëja të teritorë që sotës e masakrojnë si grabiqar firma apo individ të lidhur me pushtetin. Ne marim për që t'i hapim një perspektiv të re të shfryzimit të minjerave. Në buqis nuk shfryzohet minjera në thelsi. Po e ishtë do të thot jo? Do të thot që në rrasë do të vazhdohet të shfryzohet në këtë mënyrë, shqiptarët do të humbasin nga shfryzimi i një sasije në vleft 300 bilion dolarës Ne marim për si për, përveç se një strategije, investime serioze dhe të sjedhim në Shqipëri investitor serios. Jo si a i shoferi i saliberishës që pati bundësit, marim një koncesion dhe të ardhurat një zotët di se ku shkojnë. E pra, nërruar miq, Shqipëria vëndi dytë me burimet ujore më të pasur në Shqipëri. Vëndi dytë me burimin onshore apo kontinental të naftës në Europë, Shqipëria e cila dikur influencante me kromin e saj bursën në botës, i ka të gjitha mundësit që pasurit e saj të shfryzoj jo për interes të një grupit të ngusht pushtetarësh, por për interes të të gjithë shqiparëve. Parimderit.